5, do më thonë ligjë në mënyrë eksplicite e thotë këtë. Mu më vje mirë që pas komplet mjegullës që u mundu faktikisht që ta hedhë qeveria, është qarësu për së cilin që 38 komuna në Kosovë, as njëra për tyre nuk i ka ndryshu norma tatimore. Nuk ka fajs, pasime. Nuk i ka ndryshu norma tatimore. Në shumicën e komunave, norma tatimore për patun shmëri janë 0.15% e vlerës e tregut. Ministria e Financave e ka obligim ligjor që me e bo vlerësimin e patun shmërive, dhe në vlerësim gjatë vitit 2022, këtë vlerësim e ka bo për patun shmëri, dhe më thanë për ndërtesat e rezidencialet. Qka do të thëtë? Për shtëpit ku njerëzit banojnë, jo ku bëjnë biznes, nuk është për objekte afariste, është për objekte të banimit. Vetëm për to? Vetëm për objekte të banimit. Dhe në presionin e inflacionit çfarë e kemi, do më thonë, çmimet e tregut të krejt patun shmërive kanë shku shumë lartë. Mund të këtë qenë e vërtet që në disa raste mund të këtë pasur edhe në vlerësime. Është ai departament i tatimit në pronë që e ka bo vlerësimin në vitin 2018, po i njëti e ka bo vlerësimin në vitin 2022. Njëti njerëz. E Kuran Murati nuk e ka ndërru asë një person aty. Une nuk besoj që ai ju ka tregu aty nëse qysh me i logaritë, sepse janë ligjet regulore të aktet administrative të cilat i caktojnë, dhe me thonë, janë formulat e për logaritjes. Ajo që ka thuhet, kur dërgohet, dhe me thonë, raporti i vlerësimit të objekteve të banimit të komunat nga ona e ministrisë, thuhet që ne nuk kemi qenë në gjendje ta përdorim një prej veglave të softverit, andaj edhe është bo injorimi i nën zonave. Do thot nëse cilin email të dërgu, nëse cilin raport të dërgu në 38 komuna nga ona e zyres e tatimit në pro në kuadrët ministrisë financave, është ky paragraf. Ku thuhet e gjeni të bashkan gjitu raportin për vlerësimin e objekteve të banimit në komunën tuaj dhe ju bejmë me dje, dhe thot se nuk ka punu një prej veglave të softverit dhe ne nuk kemi pasur mundësi të bejmë në nëzonimin. Qka nën kuptan, Ministria e Financave ka bo gabime të mdoja gjatë vlerësimit sepse e ka vlerësu një shtëpi sikur në rrugën kryesore, sikur në rrugën dytësore, sikur në rrugën tretësore. Dhe mandej ka ndodhë, dhe më thonë, na kemi po një shpërpyrtje. Thuani se ka defekte që mund të konsiderot edhe si ju i vlefshëm? Absolutisht, dhe më thonë, vlera e një shtëpije sot e cila gjendë... Dhe si proces që të hidhët po është komplet? Janë zonat edhe janë në zonat. Nuk mundesh me vlerësu një shtëpi ose një banese cila është në qender me të njëjtën vlerë me një që është në periferi, sepse ne e dim, dhe më thonë... Absolutisht, këto e konfirmon Ministria e Financave. Unë kam publiku në fakt e-mailat të cilët mi kanë dërgu drejtorët e financave të komunave, i kam publiku dhe i kam në faqe si faktet të publikume dhe këto askush nuk i ka demantu. Në anën tjetër, propozimi tyre, sepse kërë murë vesh që gabimi është bon nga Ministria e Financave, vlerësimi është bon. Po më lejonit ju themë edhe një gjë. Drejtori i Financave të Komunës e 5, Zoti Abaza i cili është drejtori kolegjumit të drejtorëve të financave në nivel të Kosovës, a i ka qenë antari i grupit punus për plëcimin edhe ndryshimin e ligjit në tatim prunë. Edhe kjo ligjë ka përfundu në të torë të vitit kalum. Edhe këta në grup punus e ka ngritë shqecimin, a i ka ngritë shqecimin në emër të gjitha komunave të Kosovës, se nëse ne... Pasi u tha se s'ka pos kundërshtime, dhe komunat heshtë azi e kam pranu, tash pe kundërshtojnë kërë është qështje e kryer. Une po ju të regoj që kundërshtimet që i banë opozita, kundërshtimet që i banë komunat, asë njëherë nuk mirën parasysh, na nuk kemi në historinë kësaj qeverie, në historinë shkurtër 2 vjeçare. Ata janë, sikur dhe ju jeni pajtu, po thëmë dhe ju, pasi me nivelin lokal në shumicë u dheq opozita. Po të regoj se faktet që ndrojnë ndryshë. Dhe më thonë, Zoti Abazaj, që e thashë është drejtori kolegjumit e drejtorive të financave në nivel të vendit, a i ka bon propozimet të veta që ka qenë pjesë e grupit punus për ligjin e tatim në pronë, dhe aty ka kërku që t'ullet nivelli i pashtëm. Dhe me thonë, sot, nivelli i pashtëm i normave tatimur është 0.15% e vlerës e tregut. Po, më spaku. Komuna e Prishtinës nuk mundet me caktu normat vogël se 0.15%.